Kot Se çdo nisë më lart. Po. Mos u angoni kot. Ky stili, stili e Stinës. Stili i Stinës është ky. Edhe qa bona, dhe tha, më tha, tha, e mori Loreta shkrujti, tha. E dha një varg, po ishte domethënë ishte Ishte tendencioze. Tendencioze, me njëherë kundra meje. Tani ai unë ja fshiva, se s'më pëlqej. Tash u prek ajo artistiv. Okej, artist kështu, artist kështu, o mos po pëlqen teksti. Ja, kjo e thash, kjo kokë në kokë me Celine Dionin, kjo, artisti i vogël. Ritmi do jetë si Rita Ora, Po. Si back, si çfarë kjo? Back, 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 step, back. Se ke briti dhe bëjmë. Po, tjetë që po. Ti që këtyrje. Nëse laptopin, plako për 20 minuta gjithë. Me mix master, me kompresor, me... O, maro. Vetëm për të mikrofonin që kemi këtu, Viktor, kështu që. U e gjitha një lëvizje të re. Reverbin e kemi ke banja. Po. Ti që është e koridori aty? Është perfekt. Që se ka më shumë reverb se s'duhet që gate edhe marrë Gjik puna. gate, fix. Ti më shkatron. Që liderja më erdhi liderja. Po që liderja në kamera është gjithkohës edhe në kamera jemi. E, i zip se më ka ftohë fytyrën. Se ashtu i bie, më kupton? Ajo po rrin, i thash unë nuk e kuptoj, i thash Selin në përgjigje tha, unë kuptoj me sy me Mirin, me Eugjinin, me Anxhelon dhe me Loren, apo jo? Janë gjithë këta katër persona. Tash unë nuk e di çfarë muhabeti ka bërë ajo. Me sa mora vesh ajo ka fjet një orë mbrëm. Pra, me kë Di është prapë pa plotësuar. Nuk më hiqni dot. Ti do ikësh vetë. Okej. Ti po e heq vetë veten. Kështu, me ceremoni. Në mos pas nesër javës tjetër. Ti ke marru, po ti ke marru punë. Unë e di më, unë kam Po pse mbaruar s'del direkt? Unë iki Pse s'del që tani? Jo, do respektoj kontratën, do dal ditën e prajmit si zotri me kokën lart. Pse s'del që tani? Me kokën Apo lart po ditën e prajmit. Po pret publikun. Po tjetër që po pres publikun. Ke ik? Ore, unë Dhe e di, e ta di kam shumë thënë mirë. mbrëm që thash, vetë kërkove se më futen në nominim ti. Shumë mirë ta bara. Dil pra. Do dal më. Ik. Do dal dhe me kokën Ik. lart. Ik. Do dal dhe me kokën lart. Si sër, se s'kam bërë pik intrigë në këtë shtëpi. Jo si puna jote. Kam luajtur vetëm me karta të pastra dhe jam përfshirë edhe në qoftë se jam ndyrë, jam ndyrë vetëm nga njerëz si puna jote, që vinë më ngacmojnë kastile. Se vatër zjarri unë kot nuk kam ndezur me asnjë këtu. Pse? Po. Po. Po se është e zezë me atë zezën që ke lart.